Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin ton të përditshëm, mesazhi u ngjitet të ditës, si jemi në datën 16 nëntor dhe kisha në ortodokse na afron lexojmë nga letra e apostull Pavli drejtuar Romakëve, kapitulli 10 vargu 11 deri në fund, kapitulli 11 vargu 1 deri në vargu 2. Ne do të përqendrohemi vetëm në dy vargje, vargun 10 dhe 11 ku na thuhet, sepse njeriu beson me zemër për drejtësi dhe me gojë rrëfehet për shpëtim, sepse shkrimi thotë, gjithkush që beson atë nuk do të turpërohet. Pra, apostu Pavli drejtojtë romakve, por të gjithë dhe, uh, si një kush pëtimi, është që dikush të besoj me gjithë zëmër në personin e Zotit Jezu Krisht. Ky nuk është një miratim thjesht intelektual, po një pranim i vërtet me gjithë qënin e brëndshme të njëriut në lidhje me personin e Zotit tonë Jezu Krisht i vetmi Zot dhe shpëtimtar. Uh, më pas, a i thotë uh, si një kush pëtimi, uh, dhe me gojë rrëfet për shpëtim. Pra, nuk mjafton vetëm një besim i brendshëm, por besimi edhe duhet të shprehet, duhet të rrëfetet nga jashtë. Pra, duhet që njeriu të besojë dhe të pohoi besimin. Një njeri i cili beson në personin e Zotit Jezu Krisht është i mbushur në zemër me dashuri dhe mirënjohje për të patjetër që a i nuk mund të mbaj atë brënda, a i do të nëziri jashtë, sepse goja flet nga të pricat e zëmër, në thotë Zoti Zukrish. Këshu që në qofë se Zoti është në zëmër e një besimtari, atëre edhe goja ti nuk mund të heshti, në, pa pohuar besimin. Këshu pra të dashu më, Krishtin, nuk mund themi që besimi është, ë, ë, është vetëm për mua. Vërtet, besimi është personal, por besimi duhet të pohohet me gojë këtë na i tregoi vetë Zoti Jezu Krisht i cili erdhi dhe pohoi perëndin tek gjithë njerëzit dhe tek armiqtë e tij po ashtu uh, apostujt po ashtu shenjtorët, martirët, apologjetët dhe në çdo kohë uh, ata kanë pohuar besimin që kishin në zemrën e tyre, me gojën e tyre, sepse është e pamundur që goja që u krijuar të mos flas për, për krijuesin. Prandaj, uh, asnjëherë mos përligjni indiferencën tuaj ose frikën tuaj për të pohuar besimin thjesht duke thënë që un besoj dhe kjo është çështja ime personale. Dhe të dashur më Krishtin, apostulli vazhdon të thotë sepse shkrimi thotë gjithkush që beson atë nuk do të turprohet. Të, të besosh dhe të pohosh besimin në Zotin Jezu Krisht nuk turprohesh. Patjetër që ti mund të kesh kontradita, konflikte, uh, uh, mohime, kejstrajtime, turpërime nga njerëzit, nga ta që nuk e besojnë Krishtin. Por kjo nuk do të thotë se ti e i tërpëruar, sepse pa tjetër që ti e i nderuar nga Zoti, dhe uh, Zoti Krisht premtoj, ai që do më pohoj për para njerëzve, dhe unë do ta pohoj për para ati tim dhe ëngjeve të shentruar, dhe e kunder ta, a i që do më mëhoj për para njës, do më mëhoj për para ati tim dhe angjeve të shenëtruar. Kështu pra, të dashur më krishtin, duhet që të besojmë dhe të pojmë besimin, që të shpëtojmë, ndryshe, atere nuk uh, që ofse mbetim i thjesht në një besim të brëndshëm, intelektual, pa zëmër, uh, por aq më tepër dhe këtë nuk e pojmë, ë ne rrezikojm shpëtimin ton sepse do futemi me frikacakët dhe mohuesit që Zoti thotë ata e kanë vendin në ferr, në vendin e mundimit. Kështu pra të dashur më Krishtin, të besojmë dhe të pohojmë me guxim besimin ton sepse ky nuk është turp, ky është një nder që ndoshta nuk do japi njerëzit, por do ta japi vetë Perëndia ati birë dhe shpirti shenj në ditën e madhe, kur të gjithë njëzit do gjukohen si pas besimit dhe veprave tyre. Dhe pohimi me goj është një vepër besimi. Mendoj që këtu pra të mbyllim takimi për sot por të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miropafshim.